100 herë që po thirri. Mirëdita. Mirëdita, zonjë, nga telefonon? Nga Ferizaj. Ferizaj, Jam që kemi? 78 vjeçare. Po? I dëshiroj suksese të mëdhaja Vjosa Osmanit. Po. Ajo është drita e Kosovës, është ylli i Kosovës. Mm -hmm. Mos e shkelni, është keq për juve. Se shumë, shumë, shumë e mirë, përveç atina, mm, o mira, unë e kryetari që e kena pasët, Rugovën, po? edhe Vjosa, po? qerat, as njo, hiq, as emnin s'du m'jav ni. Mm -hmm. Ju lutem, mos e shkelni Vjosa Osmanin se ka me çu përpara Kosovën. A në, në Amerika, në Turqia, ku të shkon Vjosa çel rrugë. Mm -hmm. Ju lutem, ju lutem, mos e shkelni, Po. se njerin e zot në Kosovë nuk janë tu e dashtë. Njerin e zgjut. Po, e kuptoj. 76 vjeçare, 78 vjeçare jam. Ju Të lutem. gjatë, zonjë, ju faleminderit shumë. E, Vjosën, mos e shkelni. Po. Në të na qonë përpara, se më beso që shpirti po më djeget. Pse është shumë e zgjut, shumë e zoja, pse po ja kanë inati, pse s'pe votojnë me shku Kosova përpara. O zot, o zot, o zot. E dashur, Më fal pak faleminderit. se Po, shumë. po, e kuptoj. Faleminderit shumë. Paç shëndet. Fala, fala Shumë- Kosovës krejt, o shumë faleminderit. Vjosën e kërkon tjetër. Shumë Kalofshi faleminderit. mirë.